gidip bana. O ne zaman boy ses verdi bir taraf bana. Deri sa ti
Thank you.
Arment, na trego pak me punën të cilën e ban aktivitetin me albume audio që nxjerrën deri tash ose videoklipe dhe për këtë punë diçka na trego. Na informo pak. Po, po Fadeli kam 6 albume të mia që. Domthon 6 albume. Po, 4 janë që kanë bën këngë dorsme, këngë nime më shkurt, domthon për dorsme, për atmosferë. Për mbrëmje Kong Life janë edhe 2 albume janë të mija që i kom punuat të Borimi, Borim Krasniqi. Disa kongë i kom bërë të Isni Klinoku, të Gjavet Hajdarin Drenas. 2 kongë mi ka bërë edhe kolego i Mavni Sylla, cili më përcjeli me Sinta. Ashtu. E kom bërë 2 kongë të Lulli Pjani. Dhe më kam edhe një orkestrë, prason të uet orkestri. Punoj me Drandofilin bashk, me atë orkestrë, kemi atë darsma me atë orkestrë, po edhe kongë t'i bojmë zakonisht me prosondit. Mirë, këto albumet që i bojnë në gjallë, live, po, që thuhet, nësi i bani me synth vetëm, apo e kini me komplet orkestrë, dhe si bojnë të incizimi i tyre, komplet orkestrë hynë në studio, po, dhe po, po, këndohet për një herë, si në për darsma, apo veç e veç? Po, po, je krejt për një herë ajo bojnë, edhe ajo quhet live. Ajo që të lefë, apo jo? Në më në gjallë. Po. Se albumi kur të bëhet për me studjes, mi këput gabimet, mi kapa të fjallën, muziken, veç e shkrujnë të një album live, se sështë live. E mu më pëlqenë krejt me bëhet live, e bojmë albumin komplet, gabimet me isin që është të. Sko lidhe, se ajo është për darës më shumë. E dhe delë më mirë. Qka planifikonë më atu tje? Me videoklipe, për mene, diqka? Jo, nuk ko bëhet, halo. A planifikon? Po, do të vazhdoj, do të bëjnë një videoklip, ndoshta si vjetë e kam plan me bonin, një komë të mirë, edhe do të vazhdoj me tutje me profesionin. Me gjirime televizive, vetëm pregatit konga për enkas për vitet të rije, për ndoni fest, kështu me radhë? Po, po, do të me pregatit për vitin e rije, marë pjesë në gjirime televizive, do nënë ko marë pjesë edhe në Shkope, në Prishtinë, në krejtë Kosovën, këto shtetënore që janë privat, televizionet private, më fëtojnë, marë pjesë. E kemi bërë edhe një potpori me Drandofilin, vjetë, në kanë pritë shumë mirë, kemi marë pjesë edhe në televizion, në Mazdenit, televizion Shkupet, jemi kanë të fëtojnë, kemi marë pjesë në përgjërime ndryshme në Kosovë, e që atë potporinë, në dy kongë janë të batë stashemë, edhe dy janë tjera që i kina bërë dhe ma potpori, 4 kongen njërë kanë dalë me Drandofilin, do e të kemë. Edhe zakonisht shumicë në darsmave i kam me Drandofilin që shkoj, naftojnë. Mirë, atëre kur është fjallat të Drandofilja, sigurisht se do të nga të regosht edhe ti për punën, aktivitetin tanë që e banë në profesionit tanë. Edhe unë kom albume, kom 2 albume live për dasma, kom klip, edhe kom kong ndryshme gjitha zhanrëve, kom kong folklorike të mijat, populore të mijat pashtu, edhe baladat kom edhe baladat, se i du shumë baladat, serenata, balada i du shumë, edhe unë dhe më dhonë bashkëpunoj bashkëmarmendin ma shumë. Përmendët, ne, se përmendë serenata, kështu me radhë, ato i kitë të incizune? I kom për zemër i du, kom të incizune, kom edhe... Audio s'ke vodi, që ka albume? Video po, kështu dhe mund kom videoklip po. Videoklip e kipo, po. Mirë. Ato e kom kongen pak hip-hop i ka bo, klipin i ka bo Mirtoni Records, ndërsa kongen Jeton Berisha, e tekstin Golden Qi i ka bo. Pse jam orientu shumë, ma shumë në kongë në live? Përshë janë ndo një album folklorik, ose me kongë popullore që bëhet me pak ma shumë hargjime, kuptohet ajo, qëtanë? Po mirë që hinën këtë të mua vetë, Fadil, se dishta me cikune e kom pasë edhe një album me kongë folklorike. Dhe më hanë kongë të mira, i kom bëhë 4 të Borim Krasniqi, 2 të Isni Klinoku, 2 të Gjavet Hajdari. E pa ta bëhë albumin me njëherë mas luftës edhe 4 kongë i kam për dëshmurë, Drenicës, që i kanë lypë vetë, i kanë kërku, dhe ma familjarët i kanë joftë dhe i kanë kërku ato kongë, po me thonë drejtë, për e kompletova albumin, investova, kështë dhe
do të hodha në album. Vetë, dhe më unë dëshmorë, për kongë për dëshmorë, s'ku morë të hodha, s'me kam pagu heqë. Kom shprej vetë dëshirën, vetë me bo kongët. Edhe kur orë në fund, momenti me që albumin, s'ka kanë morë produksionet. E kanë bu albumin nga unë, do të dhe një mjera me dhonë për album, për me talqunë shqitje. Edhe këmë thonë që kjo album ka me mejtë one për 100 vjetë, sa të shtjitë me tu one, parë në kjepi për album. Do me thonë, alo, e kam albumin që 10 vjetë që e këmë prega ditë, e kam në shpe. Se merë asë një prej... Se merë se me kja vlejnë, produksione nuk ta merë, ose të klip parëm për me lëqunë shqitje, ja pagu shpenzimet, investimet dhe të, kur të këshu është Po thonë ti ke pregatit albumin, ke bo hargjime për atë albumin. Mërë si, aj me të pagu ty, me të pagu ty, me të ndjesh me zime, dhe aj të lypë pare. Më ka lypë, ne, se sërst më nësit është me përdore, me përmenë emë në të produksioneve, që kërë ka ngu, më ka më po, do të dhe një mi herë, për me të alqunë shqitje. Êshtë albumin tem që unë e kom investu, edhe kom knu për dëshmor, dhe është ty me tje pare, dhe është ty me alqunë shqitje, Edhe kum kthy albumin në shtëpi, hala kam albumin, as nuk e dhan shitja as kurrë. Ne për radio transmetohen këngët e mia për dëshmor, a kështu nuk e kum çu kërkon shitje. Se më ka ardh pak zër, më dhan parë në studio, më dhan parë tash edhe producenti ndaj me fitu pe këngëve dëshmorëve që unë kum knu pa parë. Se unë tort më mor këng, më mor parë për dëshmor, e knu në këngë edhe ai më përfitu ve neve. Domthon çaj është, kam edhe albumin në shtëpi. Pa më parasysh kush edhe ka qenë, por më nxitë një mendim që në të ardhmen edhe në të ardhme shumë shpejt, bëj një emision me disa njerës që drejtojnë produksionet, po të rrasë dhe disa këngëtarë, që do të shpallojmë të shumë tema, shumë biseda, edhe pse me ardhere të këto probleme, se ka pas momente kur edhe tjerë këngëtarë janë anku, se s'ma marrin produksionet nëse e bëj këtë album, ose nëse e bëj këtë zhanër, Por, edhe ata që i drejtojnë dhe që udheqin këto produksione, që janë pronar të këtyre produksioneve, do të ndonjëherë mos ta këshyrin fitimin e 100% sikur që e marrin për gjithë albumet tjera që regullisht ata punojnë, por ndonjëherë ne të marrin 10% që në vendin 100%, për shkak se ka njerës të cilët dëshirojnë të ndëgjojnë kongë burimore, kongë folklorike, kongë për dëshmore, kështu me radhë. Po, unë dishtë edhe me cikë, unë vjetë e kumboni album, i krejt live i ka 32 kongë. Do me thonë, një 15 kongë i ka krejt populore që, edhe më herë që i kënova këtu, që asi kongë janë populore Shqip, kongë Gjakovare të naquen, edhe i kom shti në album. I kom po për qef temin. Ta është unë, kërëm shku një darsëm, e kom një albumin tema të, e këshin shu DJ në darsëm. Do me thonë, me qëtë kongë populore, e ku që kemi valzu kërkësh. Si e ka njës, konga 16, konga adrenalines, u dhe nësë atmosfera me njerë. Do më honë, edhe producentat nuk i kanë bashkë krejtë fajtë. Nuk pilon krejtë fajtorë, po pak edhe popullës, po lipin ma shumë talarë. Jo, unë s'po thamë që krejtë janë fajtorë, por disa që, ja, rast konkret për menë, ti edhe në atë adresë, adresovat... E tash, po ta imponon edhe produksioni, për shumë producentit vjen në studio, dhe jo më se kënoj këtë kongë, po kënoj që tomë me defa, me njeritën pak me valzu ma shumë, se s'ta merë ndryshë albumin. Nësë përkim qare pa bo album, a i s'pë ta merë ndryshë, po dhëtë me investu, o shumë orë një kohë që shumë kohë është tjërë, dhe ma onë për me arritë diqka. O shumë një kohë që ndoshta duhet edhe institucionet kemë, ti përvjelin pa kratë dhe të kontrollojnë gjithë qka po prezentohet, qka po inqizohet, qka po plasohet popullit. Mu ma mërmejnë e thash shuar ku ha me knu një kongë të mirë, me mja bo një klip edhe me eca jo, jo komplet albumin, se thash ka dalë në interneti, pëse me marrë albumin te me 32 kongë, e merë në internet vesh një kongë edhe e merë 30 viles një kongë, tonë një kongë edhe i banë me një CD 200 kongë pe i 200 kongë të arve. Përsta edhe nuk shqitit albumin. E bo thash po të shrujt Në më thonë, do shta ka qenë maherët kohë e kasetave, pas taj audio, video, ta shka orë kohë ashtu që përmende një kongë, një videoklip edhe... Qaj është në e mire... Po, jemi një ka fundi emisionit, para se ta përfundojmë emisionit dhe t'jape mendimet e fundit, Armen të tash do të qosh bashk me Drandofilën të këndoni i kongën Moj Voglushe, Anej Gardit. Për te i Gardit. Për te i Gardit.
Hajde trim se më ka marrë malli. Këtë kongë me Bacën Hashim Shala e kemi deshifru pak. Edhe kjo kongë është më i vogluse faktikisht Kosova. Apo jo? Deshta me cekë. Hajde pak sharoj. Do më thonë për poran, kërë konë kua që ka qenë Serbia, i më konë në sëndim Serbisë, tërës nësë kemi gudzu me kënë konë, që është piknojmë tash, lërshëm, edhe tek shkru, si do më thonë, bacian që ime konë, edhe tek shkru, se edhe e ka bëmë muzikin e kësoj konë, edhe vetë i ka gëndu. Edhe e ka gëndu në mojë vëglushe për te i gardhe, hajde të rrimë se më ka morë mali. I platë zemra, aj që të nali. Do më thonë, Shqipëria e ka onë Kosovës. Ashtu, atëra është kënduar me Gorë Zëmon, me Selë. A ne kufire, s'ka guxuar me përmend emra, kështu është tamam çysh për përmendëm tash, po pak si rrot. Tekst shumë i mirë. Domethënë, më shumë më ka pëlqyer kur e kum pas Bacën Hashim Shala për herën e parë në emision e këndoi këtë këngë. A shumë këngëtare kënoi në nuk ja din domethënien e kësaj këngë. Po dikush i mendon se më i voglush ai detrim se më ka marrë malli. Ai ka shumë dy aspekte, po më shumë ja ka kushtuar Kosovës dhe Shqipërisë, si nuk janë bashkë, të marrë në kufinin mes. Por du të përmend këtu një moment, Bacën Hashim bile e pat përmend. Këtë kongë në përvoda është këndu dikun ka Kërçova, edhe nuk di qash me emar me mbjemar, por kër është këndu kjo kongë, njeri ju, a i këngëtari, ka marrë 15 vjetë burkë, në atë kohën e komunizmit. Edhe tash, këthejet shiriti, nga shërbimet sekrete, kuptohet, nga policia e atëhershme, komuniste. Edhe ata shumë mirë e kishin ditën se çka përmban kjo kongë edhe çfarë prapavije. Ashtu. Përmban. Po ata pikëspari Shqipën nuk e kanë ditë. Një. Dytën, ku ditën ata me kuptu temsilin e kësaj kongë? Po, tematiken. Do më thonë, prap këto, do më thonë, kthehemi taj momenti ku do njëherë i shofim në përmes televizionove, spionat kam punon. Më thonë, kam punon atë ko, edhe i shala nuk janë ma. Po, mu më kujtohet, kër isha i vogël, dhe ma onë kam shku me babën të eme dhe me agjallartë e me në darës me qiftelia, noda, edhe kër ishu ma të noda, dhe ma onë para lufti i ka, kjo onë kam qenë i vogël, në klasë 3-4, atë mas pare, bisedeshin me zveti, a është dikosh këtë që mundet me nashpionu për me kënu kongë patriotike. Edhe këqërshën njëllë, ko ka dikosh, ko ka qaj përsuën e tje, sush burë mirë, e qka po kënojmë, hajde kënojmë Lulzaj Fusha, Lulzaj Moli. Po. Rikje tani ajë Musafiri, kur shkoj ka ajë përshamën, mas një mëdhejt vetë notës, dë mëdhejt vetë notës, kënojshën tani kongë patriotike, për Shaban Pëllushën, tajrë mejen, ka posë shumë patriotës që kanë kënu në përdarsme. Përmende Lulzaj Fusha, Lulzaj Mali, por edhe kjo kongë ka njëtin kuptim edhe njëtin sëqarim si konga e voglushës. Qashtu? Mirë, para se të këndojmë, për shikus të tonë, a besoj se tash me ëndje edhe me kujdes do të ndëgjojnë kongën edhe tekstin e kongës në rrasë se dikush edhe nuk e ka ndëgju, për fund, disa fjallë Arment, imi kërësisht fund të emisioni. O, ju falenderoj ju është shumë si stafi këti emisionit Konaku, ju përshëndes, ju rëj suksesin të armen, përshëndes gjithë telesikus të vejera, ju rëj gjithë të mirë në jetë, të falen nga Drenica, nga Kosova. Falenderit, falenderit Armen, edhe ty rruga e mbarë, ka të shkoj qëte andej, edhe përshëndet në shumë basen në shumë. Falenderit shumë edhajt, ka përshëndet, ka bëtë falen, falenderit. Randofile për fundi qka? Edhe onë edhe njerë i falendroj për ftesën. Jëmë ditë amanë si në shpinë time, do më thonë, vetë emni Konaku, është Konak, tamanë si në shpitone me konë. Falenderit shumë, i falendroj edhe njerë i përshëtezë, do më thonë, Shikust e Të Verës. është emisioni qëllumë. Falenderit shumë. Edhe ti ka të shkojshtë ande, kemi në drenasë aty edhe një mikë, Baca Shqaqer Hasi, përshëndete, përshëndesim. So që Shikust të ndëruar, këtu ishte fundi i emisionit tonë. Nëse do shifim edhe javën e arshme, unë në dëshiroj në natë të mirë dhe miru pashë. Vjen një ditë
vendos ajo që nuk e kishim parashikuar.